het wel, hè? Nee, hè? De veren. Ja, iets wat. Dat is het. Diskutuam lidhur me raportin që ka të bëjë me zgjedhjet e fundit mbajtura në Shqipëri në vitin 2015. Një raport i detajuar me mjaft konstatime, i cili ka vlerësimet përkatëse për zgjedhjet e mbajtura në Shqipëri, por njëkohësisht një raport i cili adreson edhe disa problematika bashkëndamë, idenë e një punë intensive për përmirësuar diçka që raporti ka konstatuar si një problematikë që duhet përmirësuar e ndrequr. Ne mbështesim fort, gjë që ja konfirmuam edhe zonjës Glover, idenë e fillimit të menjëhershëm të punës për të reflektuar të gjitha konstatimet të cilat kërkojnë ndreqje përmirësim, qoftë kuadrit legislativ, kuadrit regulator, po dhe ati që ka lidhe me trajnimin dhe me perfekcionimin e sistemit të administrimit të zgjedhjeve para, gjatë dhe pas procesit të zgjedhor. Lidhur me këtë çështje, ne propozuam, dhe këtë sigurisht është vendi ta bëjmë publik, fillimi jo vetëm sa më parë të punës, por një vendosje të vendosjeve të afateve të qarta se kur të gjitha këto ndryshime duhet realizuar për të dhënë fund një herë për gjithmonë logjikës së ndryshimeve të minutës fundit, të cilat si të tilla nuk mundin që të reflektohen drejt për drejt në cilësinë e procesit zgjedhor dhe na bëjnë që në mënyrë të përsëritur të riciklojmë të përsërisim të gjitha problematika negative, të cilat drejt për drejt është për të gjitha forcat politike relevante në mënyrë veçantë në këtë vend, që të ulemi sa më parë në tavolinë për ta filluar një proces të tillë, u duhet vendosur dhe kohët e duhura, të japim gjithë kohën e duhur pastaj Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, që ai të ecim më tej me procesin e trajnimit, edukimit elektoral të gjithë terrenit, duke përfshirë gjithësisht edhe shoqërinë civile në këtë proces kaq të tij për shqiptarët, dhe duke pasur një synim shumë të qartë që zgjedhjet 2017 të jenë zgjedhje politike të cilat janë thjesht dhe shprehje e vullnetit të popullit, jo thjesht dhe vetëm një ripërsëritje e disa problematikave negative plotësisht e evitueshme, falë dhe eksperiencës së gjatë të grumbulluar në zgjedhjet që kemi kaluar në mënyrë të njëpasnjëshme. Me këtë vullnet, ne do vazhdojmë të militojmë në sy të opinionit publik, në parlamentin e shqiptar dhe kudo ku DSI është prezente, duke qenë një mbështetëse e palëkundur e gatshme për çdo lloj bisede, e gatshme të ulet në çdo tavolinë, e gatshme është të japë çdo lloj kontributi, vetëm e vetëm që përfundimisht çështja e problematika me zgjedhjet, për zgjedhjet të mos jetë më prezent në asnjë raportet e ndërkombëtarëve për Shqipërinë dhe të mos jetë më asnjë argument i opinionit publik po dhe mediave shqiptare kjo çështje, por të qirohemi për saj dhe të ecim me të mjaft çështje tjera që vendi ka nevojë për përgjigje dhe për zgjidhje sa më të shpejtë.